Uj, që qatë që na gjithë, çfarë është kjo pikë e zezë, re? Më erdhi burri mua sot nga puna, as foli as bëri ul atje te vendi i tij preferuar te kolltuku, me atë pultin në dorë edhe hiç ky, se shkrepi fare. Ore, thash, ça ke, ça halli ke, ti burrë, thash, që nuk po flet. Ah, moj grua, tha, po mendoja, tha, ha, dhe ça po mendoja? Po ja, kur isha unë beqar, tha, ndihesha i humbur, i vetmuar. Oh, thash, më preke telat e zemrës me këto që më the. Po, që kur jam martuar me ty, kuptohet i thash, të kam ndryshuar komplet jetën. Po, grua, tha, ma ke ndryshuar, aq shumë sa që mendoj isha më mirë siç isha më përpara. Ah? Po, more, e morët vesh ju, burri im. Paska qenë më mirë kur ishte i vetmuar e i trishtuar se sa me mua, më bëftë kurban të qenit. Ika unë se jam bërë tym, tym jam bërë me këtë burrë dhe ju, kaloni bukur kudo që t'jeni, kalofshi bukur!